për shembull, çfarë mund të jetë ajo që ndoshta mund ta bëj. Atëre buzët nuk do t'i bëj asnjëherë dhe gjoksin asnjëherë. Tjera, pa, do t'i bëj asgjë se çfarë mund të. Unë kam nisur nga e kundërta, objeta e bie, që unë kam provuar botoxin dhe fillers dhe unë i kam thënë vetes që nuk do ta bëj më, sepse s'më ka pëlqyer vetja në ato momente dhe ndihem shumë mirë duke u marrë me veten, duke i kushtuar pak sa kohë në ditë vetes. Kështu që unë nuk e besoja dot. Unë gjithmonë kam pasur frikë të plakem. Ndoshta sepse s'kemi pasur edhe modele dhe mendoja bobo kur të shkoj 50 vjeç si do jem, si do jetë kitaj. Unë kam kaluar 50 vjeç, sot jam gjyshek, do në kuptimin që e kam kaluar gjithë të pjesë ndihem, jo vetëm më mirë se kur, po e më rëndësishme është ndihem më energjike se kur. Dhe mua nuk më ka hikur nga mendja një shprehje që kam lexuar një herë në para shumë vitesh te një revistë Marie Claire, kur ajo jepte 20 tipse se si duhet të jeni gjithmonë të reja dhe të bukura, njëra nga ato thoshte, mbasi jepte shumë e shumë këshilla, zëre tha, do të thëmë pini një gotë shampanjë dhe shikoni para pasqyrës. Dhe unë këtë lloj mbasi ta kish pirë gjithë gotën. Po, mbasi ta kish pirë dhe unë tani nuk e në atë kohë nuk arrija ta kuptoja dot. Po sot që njoh shumë mirë lidhjen mes trurit dhe fytyrës dhe muskulaturës së fytyrës, sot e kuptoj, sepse çdo të thot bukurinë natyrale. E rëndësishme është që ne të ndihemi mirë me veten tonë dhe në mendjen tonë, sepse fytyra jon, edhe kur kemi botox, edhe kur kemi fillers, e tregon, është shumë e lidhur me trurin dhe reflekton çdo gjë që kemi brenda. Në kuptimin që nëse ne nuk jemi mirë dhe kur e kemi të bërë fytyrën, ne nuk shkëlqejmë, ne nuk rezatojmë. Ndërkohë që një fytyrë që ndoshta nuk është e trajtuar me botox, me fillers në po nëse është e lumtur dhe në momentet që ndihet mirë e reflekton. Dakor. Po, ç'është ajo që në ato ditët që nuk je mirë, kur shikohesh për pasqyrës dhe ajo fytyra nuk të pëlqen, do ndikonte më mirë sikur ajo fytyra të dukej bukur dhe në ato ditët që ti nuk je mirë, thua se po pritmi se jam shumë jam mirë. Po dhe vazhdon dhe po le të kujdesem pra, shumë çdo ditë për veten. Unë nuk dua të paragjykoj. Është e pamundur se jam një ditë mund të ndër, duhet të ndërmja sepse shembulli merret gjithmonë që një fytyrë me botox dhe shpirt apo i palumtur dhe një fytyrë bio dhe shpirti lumtur. Po është për mua është që shpreha e këtyre, shikon, kjo shpreha e bio është njëri dhe të ikin nga qarkullimi i lumtur dhe bën këtë ndërhyrje, çfarë me këtë qenit bio dhe nuk e di. Po fjala bio, fjala bio është një fjalë e shpërdoruar për mendimin tim, se në këtë studio asnjë nga ne që të paktën jemi panel nuk është bio. Të gjitha i kemi flokë të lyera, jemi me make-up, kemi një përkujdesje për të dukur kështu siç jemi tani. Kështu që bio si jemi ne, do ta mbajmë këtë përkujdesje. Po se jemi diku për kujdesje. Patjetër, edhe një pjesë e burrave në ekran janë bio, kanë pudër, kanë make-up dhe këtë duhet ta them në emër të komunitetit me cilin un punoj, që janë mjek që kryejnë trajtime estetike, estetiste të tjera. Nëse të ka ndodhur, mbase s'ka lidhje me këtë, por nëse të ka ndodhur ajo me botoxin dhe me fillerat e parë që të ka shpërfytyruar pak ose le të themi të ka ndryshuar pak nga karakteri yt, nuk do të thotë që ka qenë mjeku i keq, absolutisht, po ka një lidhje ose duhet ai mjeku i cili kryen këto lloj procedurash, përveç se duhet të jetë një mjek i mirë i certifikuar që të përdorë një produkt të mirë, duhet të ketë dhe një sy estetik. Unë mendoj duhet të ketë më shumë lidhje me pacientin. Po, patjetër që të njohësh shprehitë të tua. Por është po, dhe nuk duhet dhe në qoftë se kërkon që të mbetesh te natyralia sot e kësaj dite, ka shumë mjek të cilët arrin ta realizojnë këtë. Mbase para shumë vitesh ka qenë dhe fillimi i injektimeve në Shqipëri dhe akoma nuk kanë ditur. Por sot ka shumë mjek të cilët injektojnë jashtëzakonisht shumë mirë dhe mund të mbajnë absolutisht totalisht në variantin e laurës mbase siç ka qenë para 20 vjetësh me disa gjëra të vogla dhe me pakrudha. Un bëj vetë të gjitha procedurat, por unë dua pakrudha dhe i ruaj pakrudha. Po, un nuk paragjykoj, pavarësisht se un jam jo thjesht duhet ta thosh, ai gjithë paragjykon, sepse do më thonë merrem me face yoga dhe jam te bukuria natyrale, por jam me atë që këtu diskutua që secili bën atë që ndihet më mirë. Po 100%. Biles un kam nga ato klient që bëjnë edhe botox dhe fillers, vinë edhe të unë se duan të zgjasin periudhën mes dy gjilpërave. Dhe kjo është shumë normal. E rëndësishme është që çdo njëri nga ne të ndihet mirë. E mira është, pak më unë jam partizane kësaj, për të ndjerë mirë në mënyrë naturale dhe nuk është thjesht se unë kujdesem për fytyrën, bëj ushtrime për fytyrën, po kam kujdes çfarë ha, po mbi të gjitha kam kujdes çfarë nuk ha.
Unë nuk ka sheqeri. Unë nuk po pije për ato, por ato janë themelore. Po tërësia të bën që të jesh, sepse nuk ka një pilulë apo nuk ka vetëm një gjilpër që të bën ty të dukesh erë. Edhe Demi Moore që thuhet që ka harxhuar gjithë ato para, nuk është se ka bërë vetëm ato ndërhyrjes të bërë të bukur, kishte bërë ajo punon dhe për trupin, po ajo punon dhe me mendjen për meditimin, kështu që janë një sër gjëra shumë shpejt. Monika, mos mbetësha pa e provuar një herë në jetë? Po patjetër që do ta provoj. Cilën ndërhyrje? Blefara plastikën do ta provoja tek pjesa e syve, por duhet të kemi edhe një ndryshim këtu, sepse unë kam pyetur dhe jam interesuar. Është tjetër të bësh një blefarë plastike originale, pra, si thojt, i presim thojt, i presim mishrat, i presim, pra, është një mish i tepruar. Në momentin që ti atë mishin e tepruar, e qonë ose e pret, po pa e të rrequr me ato fijet që Alba më fukton. Ka blefarë plastike që ka bënë dhe lifting të kse. Pa lifting, vetëm thjesht, si një gjë që ti pret. Po pse, Monika, shkon dhe i të pret. Po se, sepse unë dua të jem tek pjesa originalia ime. Pra, në qofë se është ky syrë, tek ky syrë të qëndroj dhe... Në fund të fundit, pa. Në fund të fundit, absolutisht është zgjedhja gjithsesi. Po, është zgjedhja gjithsesi, nuk do pranoj kur këto, sepse më janë afruar edhe për të bërë buzët, edhe për të bërë mozat, edhe për të bërë hundën, një ditë më tha një doktor. Po, ti që ti bërë hundën? Ja, më tha, ua, tha, ta bëjmë i qik hundën këjtësh. Në hundit, se unë di që e ka mirë. Ta po ta ngrejmë një qik, se duke unë ngritur hunda, ngrijem buzët. Po, unë një palë dhëmë bëra dhe o tundë gjithë Instagrami. Bëri Monika plastik. Edhe si t'ju thoja, kam bërë dhëmbë. Dhëmbë të bënë atër që ngritëm pak buzën e pak të gjënë. Por, jam gjithmonë tek originaliteti. Ky është mendimi im. Shumë sakt. Matilda, unë deri tani... Pa folur Monika, thash asgjë. Tani që foli Monika, të shumë vendim. Atëherë kjo është pozitivja. Do bëj dhe unë dhëmbë. Atëherë do bëj dhëmbë. Do bëj Monika me Instagram, do punoj që unë të bëj dhëmbë të fala. Rregull, do më ngrihen dhe molla dhe buza, kështu tha. Unë do bëj dhëmbët. Jo, do të bëj. Moza nuk të ngrihet. Nuk të ngrihet, po ti çu të jemi pak buza. Pak buza. Ka problem. Nuk e kam problem. Ti ke të pak çafa me dhëmbët. Se di se kur të bëj këto të poshme, çfarë do bëhet? Se s'kam bërë këto të poshme. Po të lartë do bëj dhe unë. Bëjnë të poshme. Arma, mos mbeca pa provuar. Dhe mbët pa diskutim, do vi një moment që do të bëj se s'bën, do me thënë, por... Da është djetër gjë, nga halë. Jo do t'i bëj për qërë, për dëmërë. Ajo që mendoj që, nuk të mos vdekësha pa, po mendoj që vdekësaj do t'i vi koha dhe unë po presë edhe pa, por që do t'i vi koha, do bëj face dhe neck lift. Të reqen e... Mje kirurgikale, prerja. Që të mënyra të tërisha. Bëhet kjo prerja dhe të rejt gjithë lëkurën e fytyrës. Dhe qa? 20 vjetë, me sa rinohesh me atë? 20 po jërë. 20 e sigur. E gjithë si vitet i kënë në kuri. I bërë nga një kirurgi mirë. Po vitet e tjeno, që është dukesh. Mund të ndodhi dhe e kundër, da duhet një kirurgi mirë se edhe... Po bëhet gjithë Donatella Versace, sepse akoma në Shqipëri, aji që është dentist, një gjë që duhet mos denonco dentisti se dentisti një shumë mirë pikat e nervinë denonco estetikën të lagja me dy javë kurs Monika pambarësisht se tani edhe unë bëj regjin më të mirë po jam aktore jo Monika ju të jemë shumë gjithë nervat nervat i një dhe ajo që të bën gjithë jo më në dojnë lasim për fillerat një nga denoncojme një nga kompanisim Me inga kompanit më të mëdhaja në botë për fillerat, dhe që në fakt ka fillerat më të shitur, është më e vjetra dhe më e sukseshme atyri në këto momente që plasim. Ky opinion liderin e saj e ka në fakt një zonjë infermiere, e ka pasur, se nuk e ka më tani, gjithsesi ajo është me shumë emër për njektimin e fillerave, ka kryer të gjitha trajnimet e dura, është infermiere, me profesion, dhe infermieret nëse trajnohen, nuk po flas fare për dentistët, kjo është botërisht, me respektin më të madh dhe nëse trajnohen siç duhet për me respektin më të madh botoksi është edhe për problematikë do besoj te dora e mjekut profesionist
për atë që bën. Absolutisht, atë që bën. Por asnjë nga mjekët, mjekët e tjerë çfarë janë? Nuk ka mjek injektues. Mjek injektues është si profesioni i dytë. Mjekët janë dermatolog, janë plastik, janë mjek të përgjithshëm. Janë mjek të përgjithshëm. Pastaj fillojmë me specializimet e tjera. Është shumë mirë se u bën 10 vjet që punoj me këtë. Unë jam rritur në familje mjeke, kam nënën mjeke. 10 vjet që punoj me këtë, Monika, më beso. Është ta besoj. Jemi si Monika, nuk e besoj, besoj mjekun.